Ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj është pritur me protesta nga Lëvizje Bashkë që tubimin kundër rritjes së pagave të deputetëve e zhvilloi para sallës së kuvendit. Nuk i rrisni pensionet, nuk i rrisni rrogën minimale. Ahmetaj është edhe nën hetim të SPAK për inceneratorët, ndërsa aktivistët nuk i ndalën akuzat. Hajdut! Për kamerat ai shpreh se do të votoj për rritjen e rrogave, por kujdeset të shpreh se shtesa është për administratën. Sigurisht do të votoj rritjen e pagave. Ti hani gëzuar, a? Unë po shkoj të ris, unë po shkoj të votoj për rritjen e pagave të administratës publike, të mjekëve, të mësuesve, ashtu siç kemi bërë në 10 e do vazhdojmë të bëjmë akoma më shumë në 12. Në analiza i sjell në vëmendje edhe situatën e buxhetit. Nëse prodhimi i brendshëm bruto është rritur 80%, pra nominali, pagat në 25 rritën 100%. Ishte Komisioni e Ekonomisë që miratoi ndryshimin e projekt ligjit duke shtuar edhe të ardhurat për kryeministrin, ministrat e deputetëve. Për këta të fundit, rroga shkon deri në 3 milion lek.